Mbrëm në Kostivar, brendi italian Rivedil Macedonia hap salonin e ri ekspozues në qytetin e Kostivarit. Si një halkë rëndësishme, zinxhirit të kompanisë Rivedil në të gjithë botën, Rivedil Macedonia për klientët e vendit ton vazhdon që edhe më tej të sjell produkte të reja dhe shërbime me përvojë evropiane. E fokusuar gjithmonë në dizajnimin e fasadave dhe krijimin e teksturave të ndryshme, Rivedil ju mundson që ju të sillni ndryshime në ambientet ku jetoni, thon organizatorët. Të gjithë kompanive që punojnë që 5 vjet me Rivedil Kostivar, të gjithë firmave që kemi pas një bashkëpunim të suksesshëm mendoj, ju uroj sukses në të ardhmen dhe ju premtoj që Rivedil Kostivar edhe më shumë do të përkushtohet në dizajn dhe në ngjyra dekorative, që çdo klient të shijojë këto ngjyra. E a nome di tutto lo staff Rivedil. Fabrika Rivedil në vitet 80 filloi si prodhimet e para që nëzori në treg ishin suvat plastike, si që jashtë grafiato ose razato që prezentohen në emrin italisht. Pastaj në hark të 10 viteve të kaluara, në vitet 90 filloi të bënte bojrat e thjeshta të murit. Pastaj që nga viti 1999, që janë 17 vjet, filloi edhe prodhimin e bojrave dekorative. Zoti Kozimo dhe kompania TV falenderon zotin Bastri Sadiku së bashku me familjen edhe me djalin e ti që kam bashkëpunuar me Rivedil, edhe fal zotit Bastri Sadiku. Rivedil sot është i njofur në të gjithë trojet shqiptare, po mund të themi në të gjithë Ballkanit. Neve si Rivedil, thot zoti Kozimo, e njofim Bastrinun si një bashkëpunëtor, nuk themi me i miri, po një nga bashkëpunëtorët më të mirë që ne sot kemi në botë. Ndryshe, Rivedil është brendi italian i ngjyrave për zbukurim të hapësirave dhe është brendi i njohur në mbar botën.